حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، يعلم ما في البر والبحر وما تسكت من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أفغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم، قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين، قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك هو الفوز المبين. صدق الله العظيم. تداشر بلزر مسلما الله جل شانه وجل جلاله مكت آيتي كريم شعورنا الله أعلم بمراده نيتن دي سامينوت ده مارم دي سافرين ننهيان أفيال وتا الله ذو الجلال ذنن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام duke i u lutë Allahut fuqi plot, Allahut të gjithë dishëm dhe plot më shirëshëm, Allahut i cili na dalloi nga gjithë gjallesat, na vlerësoi mbi gjithë krijesat, na dha formën më të bukur, na bëni pjesëtar të fesë vetme e pranuar, të umetit më të lavdruar, të pejgamberit më të dashur dhe të çmuar. Pra i lutemi Allahut dhul gjelal, pas jemi lindë musliman të jetojmë musliman, të ja dërzëm shpirtin Allahut me iman, me dritën e imanit të ne ndryqon jetën e kësaj bote, natën e vorit dhe uren e saratit, të ne lëtëson ditën e mahsherit, të ne bon nasib shefatin e pejgamberit, të ne bon nasib me pi prej kronit të qautherit, të ne zbardhën ftyra tona në adit që shumë ftyra do të nzihen, në adit që s'ka dobi prej malit as e vladit, prej fuqis as miqasis, por e vetë një dobi do tjetë nga zemra e pastër dhe punet e mira. Pra me pastru zemra tonë nga shdo e keqe, Allahu na sip me bëf. Me punu pun të mira, Allahu na mundsof. Nga pun të liga, Allahu na largof. Nga mendime të këqia, Allahu na pastrof.
Pra atyre që mendojnë, planifikojnë dhe kur nuk pushojnë, që muslimanve zulum të ju bëjnë, na lusim Allahun Dhul Gjelal që aj, me fuqineve, mbar musliman prej zulumit të zulumqarve, Allahun t'i shpëton. Ndërsa zulumqarët me zvetet i shkatëron, po ashtu na lusim Allahun Dhul Gjelal që aj me mëshiren e vetë, neve si gjunahqar pre azapit të gjehnemit të nashpëton, gjennetul firdausin nasip të nebën. Amin. Vlezër të dashëm, jemi në njën e surës së bekuar, suratul en'am. E posa që njën në njën ajeteve që ledzova para jush, inkuadrohmi me disa fjalë të shkurta, që të hargjojmë sa minut nga jetë e jonë mjaftë të shkurt, duke shpresu në Allahun Dhul Gjelal, që frimarjet tona që hargjojmë në këtë vend, dhe në këtë moment, Allahu me gjennetul firdaus të ne kompenson. Vlezër të dashëm, Allahu Dhul Gjelal pasi krijoj mbar gjithësi, pastaj si krijes të fundit krijoj njeriu, e pajisi me shumë të mira dhe ja dha trunin që të logjikon, por nuk e la vetëm trunin e vetë sa ai mund shumë herë të gabon, por ati i dhuroj pejgamber të dërguar, dhe pejgamber pas pejgamberi nuk e la asnjë popull pa udhëzues, pa udhërrëfyes. Si pejgamberi fundit dhe vula e tyre, pra është i dashmi ynë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Si gjithë pejgamberet tjerë, deklarohen se ai është vetëm njeri, por dallon nga të tjerët me shpalljen të cilën ja dërgon Allahu Dhul Gjelal. Pra me fjalën e tij u dallua nga mbar njerëzimi. Dhe këto duhet ta kuptojnë, çdo njeri duhet ta kupton se pejgamberet kanë qenë njerëz, por kanë qenë të dalluar me shpallin që u ka dhuru Allahu Dhul Gjelal. Dhe pejgamberet në shumë raste kanë bo ijtihadin e vetë. Në shumë raste janë mundu të qëllojnë, për në disa raste kanë bo lëshime. Lëshimet janë bo pa qëllim, por në ato raste Allahu Dhul Gjelal ka intervenu dhe shpejt e ka përmirësu. Nga kjo ka ndodhë që të kuptohet se ligji islam, pra burimin e ka nga Allahu Dhul Gjelal dhe nga Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe fjalët e pejgamberit nuk kanë qenë nga këndi i tij, por Allahu Dhul Gjelal ka vërtetu dhe ka garantu dhe ka thonë, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk fol nga këndi i tij, por ai fol nga ajo që Allahu e porosit. Por ai ka pas të drejtë ndonjëherë të bën ijtihadin e vet dhe të jep mendimin e vet. Dhe në disa raste kur ka dhënë mendim, ka pas nevojë për përmirësim, dhe shpejt Allahu Dhul Gjelal e ka përmirësu, që do të thotë nuk e kalon ato të gabon. Një shembull konkret e kemi kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke ndëjtur me disa ashab të vetët, erdhi një njeri dhe tha: "Ja Resulullah, nëse vdes shahid për hir të Allahut, ja ap shpirtin, ja fali Allahu Dhul Gjelal dhe ndroj jetë për hir të Allahut dhe shkoj shahid." Tha: "A shkoj drejt në xhenet?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Po. Nëse ndron jetë për hir të Allahut, fal shpirtin dhe trupin për hir të Allahut dhe të dini islamit, ti tha shkon drejt në xhenet." Së shpejti arriti Gjibril alaihi salam dhe bani një intervenim dhe tha: "Ja Rasulullah, thuaj ati njerit se ai shkon në xhenet nëse vdes shahid, po me kusht nëse s'ka mbet borçli, a nëse ka mbet borçli nuk shkon drejt në xhenet." E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e thiri njeriu, tha: "Kthehu kënde." U afru, tha: "Çka më pyete ti mu?" Tha: "Ja Rasulullah, unë të thash nëse vdes shahid a shkoj drejt në xhenet." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Unë ty të thash se ti shkon drejt në xhenet, po erdhi Gjibrili më lajmëroi se nëse shahidi vdes borçli nuk shkon drejt në xhenet derisa të përgjigjet për borxhin e tij." Pra çka do të thonë me këtë, vëllezër të dashur, pejgamberi e dha mendimin e vet, por Allahu e korrigjoi që të kuptojmë se ai nuk ka mund të gabon. Edhe nëse ka bërë një lëshim, Allahu e ka korrigjuar. Dhe kur ka thonë diçka, nuk ka thonë prej vetvetes. Kur e kanë pyetur: "Ja Resulullah, përse ti agjënon ditën e honë, pse ninon të honën?" Tha: "Ninoj të honën se ditën e honë jam lindë,
Dita në hanë më ka ardhë shpalja, më ka zbrit Kur'ani dhe më ka lajmëru Gjibrili se dita në hanë do të ndrë jetë. Nuk tha dhe dita në hanë do të vdes, po tha Gjibrili më ka lajmëru. Që të kuptoj njerëzit se askush nuk e din të fsheftën, bile dhe pejgamberi nuk e ka dit se kur do të vdes, po mos t'i kish kalzu Gjibril a.s. me urdhën të Allahu Dhulgjelal. Pra fjala kul, thuaj, është imperativ nga Allahu Dhulgjelal. Kul, e gajrë Allahi e tehidhu valijen, fatiri samawati wal art, thuaj dhe deklarahu ti o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Pastaj edhe ti o musliman, që ke dëshmu se Allahu është një i pashoq, dhe ke dëshmu se pejgamberi është hak dhe i vërtet, dhe ke dëshmu se pasit vdesim dhe të rinjallemi, thuaj, e gajrë Allahi e tehidhu valijen, apos Allahu të marë tjetër kënd për Zot, apos Allahu të adhuroj tjetër kënd, apos Allahu të mbështetem tjetër kuj, apos Allahu të përkulem tjetër kuj, fatiri se ma vati val ardh, që ajo është qpikës i tjeve dhe i tokës. Gjumon e kaluar përmendëm ajetin që thoshtë Allahu Dhulgjelal, kul, limen ma fis se ma vati val ardh. Thuaj, prane kujt është kjejtë, pranë e kujt janë qiell dhe tokë, dhe ndërmjet qielleve dhe tokës, dhe në mbretërinë e tyre, pranë e kujt është e Allahu Dhulxhelal. Mund thotë dikush, po Allahu mund ta ketë trashëguar nga dikush. E tash që mos gaboje njeriu të mendon se është pranë e tij, siç është shtëpia jote pranë e itja, po e ketë trashëguar nga baba, nga gjyshi, nga stërgjyshi. Pra, toka dhe qielli, dhe ndërmjet tyre dhe në mbretërinë e tyre. Çka ka është pranë Allahu Dhulxhelal dhe aje ka shpik pa qenë hiq, pa kur far materiali e ka shpikur dhe pa kur far irneki e ka goditur. Fatiris se ma wati wal ard, pra aje shpikës, zanafidhës, i qeve dhe tokës. Wa hua jut'im wala jut'am, aje është i cili ushqen gjdo gjales, ndërsa ai nuk ushqehet dhe nuk ka nevojë të ushqehet. Ai ushqen çdo gjalles. Wa ka ayyi min dabbatin fil ardi la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyaka. Allahu dhul jalal thot sa gjallesa. Qofshin të mëdha apo të vogla. Qofshin në tokë apo në detë. Kudo që ekzistojnë, ata nuk mund të garantojnë rrezikun e tyre. Por Allahu i furnizon. Ai është i cili furnizon çdo gjallës. Ai është i cili ushqen çdo gjallës. Ndërsa unë e ti çka bëjmë, na nuk ushqejmë, na e bartim ushqimin deri dikujt. Ja bartim, ja afrojmë, por na nuk e ushqejmë. Se atë bukën, atë kafshatën e bukës, të cilën e han ti edhe unë, dhe ai të cilit na ja ofrojmë, ajo nuk është e imja. Atë kafshatën e bukës, kur ta hash vëllai dashur, ndalu pak me ndo, sa njerëz kanë kontribu për me pregatit që atë kafshat bukë e ti për ta hangur. Ai që ka lavru tokën, e ka hudh farën, e pastaj është korë, e pastaj ka shku në mulli, e pastaj ka shku te furra, e pastaj ka shku në dugoj, e pastaj ka artë e ti. Kërejt të kanë hise në ato kontributin që kanë dhonë, vetëm qërësi është që tërkundi, kush e ka binjat bereqeti? Po mos donë Allahu të binë bereqeti, a do të kishtë e bukë për të hangë? Po të mos donë Allahu që të binë fritët dhe zarzavatët dhe gjelbrimet, a do kishtë e në treg diqë? Pra kush është aj zanafilësi që ushtenë gjdo këndë? Ajo është Allahu Dhulxhelal. Wa hua jut'im, wa la jut'am. Aj ushqen çdo kënd dhe aj nuk ushqehet nga askush dhe nuk ka nevoj të ushqehet as nga vetvetja. Ndërsa në shumë raste gabojmë dhe themi, unë i ushqej, unë i ruj prindet, unë i ushqej. Ti i ushqen prindet? Unë i ushqej gjithë këta fmi, kush i ruj gjithë këta, ku të hanë këta? Subhanallah, ati e ki gajle, i tja është të edukosh. E itja është të punosh, ndërsa riskun për Allahu të kërkosh, se shumë njerës ka që mundohen, por nuk e kanë atë pasurit të cilën e ka dikush tjetër. Por vëllezër të dashur, Allahu Dhulxhelal i ka përcaktuar riskat e njeriut,
e njerëzive, por ata e kanë për detyrë të hanë ushqimin për halali, të mos e përzin me haram, se nga harami vinë shumë mungesa dhe shumë në kësëllëke. Prandaj, Hasan Basriu, rahimahullah, një dietari urt, një dietari menqur, ka thonë, vëllahi, po ta kënë një kolash për halalit, do t'ju shtjenja, do t'ju mjekona, 40 të smund. Një kolash të halalit, të pastër, do t'jo ipësha nga një kafshat 40 të smundve, do t'ju bofte ilaq, që do në të thot, halali dhe pastër, kur është, është ilaq, është barë, ndërsa kur është haram, është smundje, dhe nuk duhet haru dhe nuk duhet gabu, se ai që ushqen është Allahu Dhul Gjelal, e ti që ja afron dikujt një ndihëm, qofta jo për ushqim, qofta jo për mjekim, Allahu të shpërblen për kontributin që ke dhënë, ndërsa ai që ushqen, dhe ai që mjekon, dhe ai që shoron, dhe ai që krijon, dhe ai që cakton, është Allahu Dhul Gjelal. Kul, inni umirtu an akuna awwala man aslam, thuaj ti pastaj, o Muhammed, thuaj, un jam i pari cili duhet të dorëzohem Allahut. I pari cili duhet të dorëzohet Allahut, dhe i është dorëzuar, ka qenë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe asnjëherë nuk e ka kundërshtuar. Allahu Dhul Gjelal ja fali 7 fëmijë, 6 ja morë të qenë gjarë, me dorë të vetë i lëshën tokë, asnjëherë nuk tha pse o Zotë më ke dënu. Por tha elhamdulillah, a ju dorëzu Allahu Dhul Gjelal, kur momentin më të vështirë, ndroj jetë bashortja Hatijja dhe agja i ti, krahu i gjathë Ebu Talibi. A ju dorëzu Allahu Dhul Gjelal, kur i tha, le vend lindjen, le Mekën e dashur, hedhë për Medine. A ju dorëzu Allahu Dhul Gjelal, kur i ran 70 dëshmor në luftën e Uhudit, në mesin e tyre dhe agja i ti, Hamza. A ju dorëzu në çdo moment, pra na spjegon që edhe na të dorëzohemi Allahu Dhul Gjelal. Ti dorëzohemi, ti përkulemi vetëm Allahut e askujt tjetër. Kul inni inni umirtu an aslama an akuna awwalu man aslam. Ti jem i pari dhe ti jem urnek dhe ti jem shëmbëtyr në dorëzimin tek Allahu Dhul Gjelal. Wala takunanna min al mushrikin. Dhe Musa Allahu Dhul Gjelal thot sallallahu alaihi wasallam që asesi të mos bëhen nga idhujtarët. Të mos i ofroj shok Allahu Dhul Gjelal, të mos adhuroj diken tjetër pos Allahu, besimi të kem të pastër në Allahu një të pashoq. Kul, inni e hafu rabbi in asajtu jaumen adhim, unë jam i urdhuruar që të kem frikë Allahun, që të mos gaboj, të mos më rok azapi dënimi i randi ditës së gjykimit. Kul inni e hafu in asajtu rabbi, unë frigen të kundërshtoj Allahun. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është frikë që të mos e kundërshton Allahun e të dënon ditën e gjykimit. Ai është frikë. Ai është frikë për Allahut, i cili e ka mbajt barkun nga unësia, ka lidh një gurë, e ka mbështet për barkun e ti, se s'ka pas që ka të hanë. Ai është frikë për Allahut që thot Hazreti Aisha, ndronë të një hanë, edhe një hanë, edhe një hanë. Dy muaj të plot, në shpitë të pejgamberit nuk është ndje zjarë. Në shpitë të pejgamberit nuk është ndje zjarë. Zjarë përse është ndje zë në atë kohë vlezë. Jo për të ngro, sa adjë është nëzënfë, po zjarë është ndje zë o për të pjekë, o për të zi. Dy muaj të plota, reshtas, nuk është ndje zjarë në shpitë të pejgamberit, se s'ka pas as me zi, as me pjekë. E qka hajnin? Me qka ushqeheshin? Me di hurma të thata dhe ndonjëherë një gotë qumsht, një gotë tambër. Kjo paska qenë di muaj resht ushqimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është pejgamberi i cili janë ojë komët natën duke falë namaz. Komët janë anku, bolë më sëndë bajmë gjithë natën në komë. Ajo është që ka shku në luft, ajo është që ka ndet unë, ajo është që ka qajtë. Ka qajtë pse një jahudi, një djali ri ka vdek, jo muslimon. Ka qajtë pse ka shku pa iman. A unë edhe ti nuk qajmë pse vajza jonë shkon lakuriqë. Unë e ti nuk qajmë se djali jonë nuk lexon Kur'an. Unë e ti nuk qajmë se djali jonë pinduhan. Unë e ti nuk qajmë se djali jonë
x pun ndodhin kjo të cilat ta trazojnë shpirtin nëse ke iman. Oh vëzër të dashur, ai ka qajt për gjallin e hujt se ka shku pa iman. Ati o noj kamët duke fal natën dhe i tha Aisha radiallahu anha, ja Resulallah, gjithë këtë ibadet që po e bon, po ti Allahu ti ka fal gjunahet, ti s'ke gjunahet. Tha, e fela e ku në abdën shëkura, ato mos jem shqyrdar ndë Allahu dhul gjelal, dhe përsëri është frikë që mos ta kundërshton Allahun. Inni e khafu in asajtu Rabbi jaumen adhabe jaumen adhim, unë kam frikë të mos e kundërshtoj Allahun. Subhanallah, ki njeri ka pas frikë të mos e kundërshton Allahun, ki njeri e ka pas frikë azapin e gjehnemit. Këto njerës që kanë jetu me pejgamberin dhe ata që kanë jetu rrethi, shumë e kanë pas frikë azapin e gjehnemit. Ai cili kanë ditë shumë afër pejgamberit, një prej atyre ka qenë Omeri radiallahu anhu, duke kalu rrugës Medinës një natë, e ndëgjoj një njeri duke lexu Kur'an, dhe gjatë leximit tha, inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, azapi Allahu do të ndodhi nuk ka ike prej ti. Omeri i ra fikt e murën e qunë të shpia, pas disa ditëve ran vete, kur e pyetën e çka të ndodhi, pse të ra fikt, pse humbe veten, çka të ndodhi? Tha, e ndëgjova ajetin kuranor që Allahu dhul gjelal thët, azapi është realitet, azapi një dit dhe të ndodhje, prandaj e pa u frigova nga azapi gjehnemi. Kështu vëllezër të dashur, janë frig njerëzit prej ndonjë, prandaj janë garantu për gjennet prej ndonjë. Qaj Omeri që ka pas garant prej pejgamberit se ajo është gjennetli, me gjithë ato kure kanë dëgju ajetin kuranor, ku kërsnohet Allahu me dënim, me ndëshkim të rand, Omeri ti ka ratë fikt. Subhanallah, kul inni e hafu in asajtu Rabbi, thuaj, thuaj t'jo deklarohu, deklarohu se ti ke frikë Allahun nëse e kundërshton. Ke frikë Allahun nëse ato e kundërshton nga azabi që ai mund të dënon. Cilin? Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. A Muhammedin mund të dënon Allahu? Po ja ka tërhequr vërejtjen që të mbushen me ment ata që kanë ment. Të mbushen me ment ata që kanë ment, se edhe pejgamberi u ka trishtu pre azapit gjehnemit. Njerëzit e urt u kanë trishtu kur është përmend gjehnemi. O vëllezër të dashur, u kanë frigu, o vëllezër të dashur. Ka qenë një grua e urt, një grua e mirë, e kanë quajtur Rabiatul Adawiyya. Një ditë ka pa një njeri duke pjekur mish, kur e ka pa se po pjek mish në zjarë, po e përshit mishin në tavë, filloj të qaj. Kjo filloj të qaj. Plaku tha, o bia ime, tha sigurisht e pa, u paska përmallu për mish të pjekët, dhe pse nuk ka të han, ja ka fillu vajit. Tha, o bia ime, tha mos u frigo, mos u mërzit, se sa të pjekët mishi kanë me dhonë edhe ty. Ajo filloj të qaj edhe më tepër. Tha, më vinë keq bre mingjo, që se ke kuptu pse qajun. Unë nuk qaj për mishin që dhe ta hasht ti. Po unë kure pash mishin duke u përzit në zjarë, dhe kjo kafsha mo nuk ashtë e gjallë që digjet kështu në zjarë, mu mu kujtu kur njeri dhe të digjet në zjarë duke që një gjallë. Pra ndaj ja filova të qaj. O vlezë, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është deklaru se ai ka frikë ditën e kiametit, ai ka frikë ditën e azabit. Men yusraf anhu fekad rahime. Pastaj vazhdon Allahu dhul gjelal dhe thot, ai cili shpëton zjarit gjehnemit a dit, ai cili merr dekret se nuk do të hinë gjehnem, ai cili do t'i thuhet hetë se ti nuk hinë në gjehnem, fekad rahime, Allahu ato e ka mëshiru, wa dhalika huwa al-fawzul mubin, dhe kjo është fitore e madhe, kjo është shpëtimi madh, wa man zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata fekad faz. Ai që do t'i shmanget gjehnemit dhe do t'futet në gjennet, ai ka fitu, ai ka shpëtu. Ndërsa ne, sa fitore i festojmë në dynjo, a hiqë që kimi gajle për ahiret. Sa ditlindje i festojmë në dynjo, a hiqë që kimi gajle ditlindje në ahiretit. A dit kur do t'lindem i përzdyti, kur do dalin para Allahut dhul gjelal, vujohun jaume idhim musfira, da hiketum mustabshira. A dit dikush dhe të rinjallet me ftyr të gëzuar, a dit dhe të rinjallet i disponuar,
A di dhe të ngjallet i shpëtuar, ndërsa disa të tjerë ve vëgjuhun jau me idhin, a di disa ftyra dhe dalin muswedde të nzime, të nzime zotin aru. A di dhe dalin ftyra të nzime dhe ftyra të bardha. Lusim Allahu Dhul Gjelal që atë dit që do t'jemi shumë të nevojshëm për mëshiren e ti, për rahmetin e ti, ndërsa rahmeti i ti ka kaplu çdo gjë, shpresojmë që edhe neve të na kaplon mëshira e ti e të na izbardhën ftyrat tonë. E të mos na nxin ftyrat tona në atë dit që nuk ka kush e zbardh ftyrën ati që e ka nxin me punët e veta në dynjo. Vëllezër të dashur, këto janë sugjerime kuranore me të cilat Allahu Dhul Gjelal ju ka drejtuar direkt njeriut më të edukuar, njeriut më dashamir të njerëzimit, njeriut më të friguar nga Allahu, njeriut më të përkushtuar tek Allahu, njeriut si që asnjëherë nuk ka shaj, asnjëherë nuk ka përgoju, asnjëherë nuk ka tradhtu, asnjëherë nuk ka mashtru, asnjëherë namazin nuk e kalon pa falë në kohë të vetë, por gjithmonë ka falë na file, me gjithë ato, Allahu Dhul Gjelal ka thënë thuaj, se ti frigohesh Allahut nëse e kundërshton. Subhanallah, thuaj se ti ke frikë Allahun nëse e kundërshton, që s'ka pas gjasa, as hiq, as pak, që ai ta kundërshton Allahun. Po ai e ka adhuru Allahun edhe më tepër, ai e ka adhuru Allahun edhe na file duke bon. Disa punë edhe na i ka ndalu duke e ditë se na nuk mund t'i bën, ndërsa ai për veti i ka bon. Pra ka bon ibadet më tepër se na, nuk ka pas privilegj që ai të lëshon ibadet se ai është pejgamber. Ha? Ta len një ibadet, masi ajo është pejgamber, Zoti mund t'ja fali. Amo ju muslimant, ju duhet t'i fali një 5 kohët e namazit. E aj si pejgamber, jo vëllai dashur, aj 5 kohët e namazit nuk bën fjalë, po aj ka fal shumë na file si që përmendëm më parë. Por aj kur ka agjeru, i ka urdhnu muslimant dhe ka thonë, është endaluar, për ju është endaluar, që ta bashkan gjitni një ditë të Ramazonit me ditën qitër, por duhet të hani iftar dhe të boni si fyr. Ndërsa i thanë, ja Resulallah, po ti që e vazhdon dit, dit, tre dit, pa iftar, pa si fyr, tha ajo është specifika in. Unë tha mund të aboj ata, ju e kini të ndaluar. Pra aj, subhanallah, jo të hanë ma shumë, jo të flenë ma shumë, po aj të boni badet ma shumë se umeti. Edhe punës dunjohës nuk ju ka shmon, edhe punës dunjohës barës me umetin, nuk ju ka shmang. Vëllezër të dashur, në ndërtimin e xhamis, në ndërtimin e xhamis së pejgamberit pra në Medinë, në ndërtimin e saj bante gur në shpatullat e veta bashkë me umet. Nuk thoshte hajt, unë do rri të kontrolloj e ju do shoh si do punoni, se unë jam pejgamber. Ai nuk ka ditë të thotë unë do kontrolloj, ju do punoni, se unë jam shef. Unë jam drejtori, ja. Ai ka qenë pejgamber, ka jetu në mesin e njerëzive si njeri rëndon pa kur farë privilegje. Dhe në një rast në luft, kur e pregaditën devën, e therën devën që të pregaditin ushqim, njoni tha unë dhe të theri, a qitri tha unë dhe të arepi, a qitri tha unë dhe baj uj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha unë dhe baj drum. Subhanallah, unë tha dhe i baj drum. Dhe ka shku pejgamberi në shpinë vetë, ka bëjt drumë për të pregadit ushqim. Ki ka qenë ai cili ka jetu si njeri i rëndomt në mesin e njerëzve, edhe pse ka qenë i zgjedhur i Allahu Dhul Gjelal. Pra vëllezër të dashur, në këto ajete marëm një mësim, dhe marëm një mësim, dhe marëm një lekcion, se i dashmi ynë ka qenë edukatori suprem, e ka eduku vetë Allahu Dhul Gjelal. A ti ja ka kushtu këto ajete, po këto vlejnë edhe për umetin e ti, këto vlejnë edhe për gjematin tonë, këto vlenë sidomos për rinin tonë, kull e gajrë Allahi e të khidhu valijen, apo së Allahun të imbështetën që tërkujnë, apo së Allahun të du që tërkendë, apo së Allahun të du dikon tjetër më te përse Allahun, apo së Allahun të adhuroj dikon tjetër, njoni thot unë adhuroj sportin, a qitri thot unë adhuroj kerri, a qitri thot, e kush e adhuron Allahun? Nuk ka të adhuruar posë Allahun të vlezër të dakon. Pra adhurimi i takon vetëm Allahun. Mbështetja i takon vetëm Allahut. Lutja i takon vetëm Allahut. Pra lusim Allahun Dhul Gjelal. Si pas tine porosive kuranore me punu, Allahu nasipnen. Ndalesave të cilat në indalon Kurani Kerimi dhe Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nga çdo ndales me u largu, Allahu nasipnen.
Lusim Allahun Zulgjelal që të mos adhurojmë, që të mos i përkulemi, që të mos i frigohemi, që të mos i mbështetemi askujt tjetër pos Allahut. Lusim Allahun Zulgjelal atë kafshat të bukës dhe atë pik ujtë e cilën e pim, të falenderojmë së pari Allahun Zulgjelal. Të mos e harrojmë, vllai dashur, se atë kafshat buke kur të afron dikush, ato duhet të falenderu për çfarë sa ka kontribu, ndërsa falenderimi suprem i takon krijuesit. Dhe për çdo gjë ai duhet të lavdrohet, për çdo gjë ai duhet të falenderohet dhe për çdo gjë ai duhet të adhurohet. Pastaj lusim Allahun Zulgjelal që të na mundson që të jemi për atyre që Allahu t'i dorëzohemi, Allahu t'i nështrohemi dhe Allahu t'i frigohemi. Pastaj për fund lusim Allahun Zulgjelal që të na bën nasib në shpirtin ton një frikë që vetëm atij t'i frigohemi, vetëm atij t'i frigohemi, që ajtë të nashpëton pre azapit dhe gjehnemi, pre azapit të ditës së gjukimit dhe pre ftyrës së zes të atyre që do të nëzihen ftyra. Lusim Allahun Zulgjelal, ftyra tona në dunjo të në izbardh dhe në ahiret të në izbardh, dhe të nashpëton nga çdo turpi dunjos dhe nga çdo ngushtica ahireti. Lusim Allahun Zulgjelal, rinin ton në islam të udhëzon, rejshve ton të jep njët të luntur dhe shëndet të plohë, të varfurit ton Allahu t'i pasuron, të sëmurit ton t'i shëron, të burgosurit ton t'i liron, bar muslimonve që ndihmon, e la ina ahsen el kelami wa eblegan nidham, kelamu Allahi il meliki il kadir il aziz il allam, kema kal Allahu të baraka wa ta'ala fil kelam, wa idha kuri el kur'anu feste mi ule, wa ansitu la allekum turhamun, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم وسيدهم أجمعين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين ونجنا بينهم آمنين سالمين. آمين يا رب العالمين. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.